Shkelin hund, mos lëtosh. Duhet qep, qep. Ja pra, ti e aktor, duhet të lëtoj. Për prit, pëse nuk ka proces. Le, nuk qaj do. Sa dobet. Për shëndetje, Mateo. Mos u mërzit që nuk qanë dot, sepse normalisht duhet përgatitesh për diçka tillë, ty ish pak në rol, ti jeta atmosfera e tillë. Kide si na po start. Jo, s'është ndaj gjë për çata, kupton? Si po këndonin ca fëmijë dhe thjesht jemi dy idiota që ajo na erdhi. Jo, nuk ka lidhje, po thoja si aktora, mund të qash pa lidhje? Ajo është aktrim. Mund të qash pa lidhje, jo, nuk qanë dot pa lidhje. Plaka, domethënë, e di që qanë. Nuk qanë dot pa lidhje. Do të thotë që është proces, pastaj nuk është se qajnë më aktorët si dikur me qep, çaj më burse me nosë ka vdek gjyshe, jo. Tani është një gjë që udhet ke syri dhe ka minutazhin dhe qanë ti... E, po, e nuk është aktrim i vërtet pasaj. E ke dhe me këshu. Ato janë kotë, janë palidhje, janë tirje. Në përftekjen duhet qajt, ishin i këto gjëra më natërën se këshu. Sepse nuk mund e shfundi ata bësh diçka tjilë. Gure dru. Do të jemi këtu deri në orën 21 me shumë treja në fakt, me shumë muzikë të mirë. E nisëm duke qarë edhe duke bësh aka sigur po qarë. Duke bësh aka sigur po qarë, sepse nuk kemi pse të qarë edhe s'duhet të qarë edhe kur ndodhë diçka i keqe, duhet t'a kalosh me pozitivitet. Po. Kështu duhet t'a nisim dhe ne një shtatorin. Të vdes gjyshi, bën parti më pur. Lef gjunat. Po mi tashi, mos e thuaj atë, larg qoftë, është e hënë, është një shtator, është fillimi i këti muaj, pra që do filloj dhe shkolla për gjithë ju, sot ka filluar, është fillimi vjeshtës, istinës e vjeshtës, është dita e pare kuvendit, filloj kuvendi, sa bukur! Filloj kuvendi, po tani filluan filloret apo filluan edhe gjimnazet? Jo, filloret edhe gjimnazet filloj me datë 15. A, okej. Kështu që është muaj. A, tani dhe diti, janë ato dite bukura, ku zgjo është mëngjes, në ora 8, dhe gjonat a zëra te, E, dje dhe i mua bedani, që me më njësë këshu, jam të nagjur sot duke të gjurë atë qëllimin dhe njështë. Kurse sot në parlament si shta Rudi knaqesh, gjion ato zërat pak më të trarë, se jam burra, Jo, ati e ketë qarat mërë Mateo. Ati e shkullin e aktrimit. Ati është... Ati e të shofësh naqut, deputeti. Ati e... Kujti për mënd të njerëzit ti, more. O, kriminel! Kriminel! Që pti dhe gjahur e gjithë shqiptarve! O, zot! Që e ke qua në 2% minus inflacioni! Alala, o rezilio, katil, alala! E shumë rap! Nejse, ilaqët bofshin gjitha! O, zot! Këta hëngirë të mërtja! O, like! Anë shbunës i palarë! Nejse, kalojmë me Nio. Njo, Mad! Që ta marim pak në të. Po, është Mad! Njo, kënga e preferuar Njës, Mad! Si janë këtë islami, të një gjohë, kur është me parashut? Mos bërtit se interfaj përseron, gërtit. Êshtë janë këto. Më bështet e zëri. Kalah. Okej. Jemi në momentin që duhet të flasim për social media. Duhet të flasim për social media, jo media. Êshtë... Ne nuk jemi vetëm këtu pra nga ora 19 deri me 21. Por si që po dalin dhe me strisha, ne gjendemi 24 në 24 në Facebook me Dut Benja, në Instagram me Dvis Poshtë Albania, ku ju duhet bënja të, do të asjarën pak më vonë, në Twitter me Dut Benja gjithashtu, dhe faqa në webit me t.lë gjithashtu, gjendemi dhe në YouTube, pra ku ju do ndisht një klipe tona me Dut Benja, do kërkoni trejshat me, ose me Debi Fjalla, ose qëfar do lloj emisioni që ju nuk keni mundur të shikoni live. Ndërkohë, Rudi do na flasi pak për funny topic. Po,
Atëre kemi një funny topic sot e cila do të kaloj para ekranit tuaj në këtë moment e kemi një tualet në cilin kush shkon ke tre tabela, por kjo është pak sa ironike dhe metaforike sepse kemi tre kategori. Dhe duke marrë shkas ja, në këtë tabel, women, men dhe imo, ju pyesim se si e keni kaluar adoleshencën tuaj, çfarë stili keni patur, sigurisht që kanë qenë jo të pakta komentet, por ne ju ftojmë që të vazhdoni ta bëni diçka atë sepse do të lexojmë më vonë. Dhe ai që është fitues përveç se merr çmimin dhe milionin ton papar, kaq, nuk më di çka. Kaq, përveç kaq. Rudo, kjo pyetje shkon edhe për ne. Adoleshencën si e ke kaluar? Ça grupi? Metalar, grupi. Metalar. Po, metalar. Serio apo ja futë kot tash? Jo, seriozisht. Metalar ti? Si e ke metalin ti? Ça thot ky Moglen? Apo e ka Alisi? Ça thot më Alisi ky? Okej, okay, si e ka mund me metal, okay, nëse thuash me këtë. Jo, unë nuk kam qenë ky grupi, unë Okej, mund të flasësh tani ça grupi je? Apo e kalove ti 18 po. Ta. Ha, sa i lidhur. Ku dëgjon? Po pse ti përfaqëson të gjithë një grupmor shumë të madh që po na ndjek në fakt? Absolutisht, pra, po un tani për këtë moment po flas për veten time. Po. Dhe i gjyja të gjitha nga pak, ose kam qenë në një grup caktuar, ish ata i grupi çunave që mendojnë akoma që të bën futbollist. Së jo, po ka lidhje me muzikën, jo, e marr me e kuptoj këtë gjë, po. Muzikën. Të luash futboll nuk është se përjashton faktin dëgjosh muzikë. Prandaj jo, po. Jo, a kisha fjalën te grupi që mendojnë që akoma do bëjnë futbollist. Për sa i përket si preferencë muzikore kështu. Muzikore, Vivaldi. Katër stinet, ë? Vivaldi katër stinet, me tono, flokët këtej, kur solfezhi, me tono apo pa tono? Me pa ma pa pa. Pa. Më pëlqen, okay, ju ftoj. Më pëlqen muzika klasike, nuk ka si gjë. Jo, jo, nuk ka asnjë gjop, por fillimisht duhet ta dëgjosh që të pëlqej megjithatë. Po pra, faktikisht edhe mua m'pëlqen opera pavarësisht se dëgjoj. Hapem kështu te shoqënia, kupton? Do të mik një herë në operë. Do kam qenë i vogël. Në adoleshencën time realisht kam dëgjuar shumë metal. Kam kënduar në nivele amatore. Ke kjo pjesa m'pëlqej që mund kam kënduar sot. Po, në nivele po. Po, po do të sjell një disk në të cilin kam kënduar. Okej. Okay. Që kemi bërë kështu edhe kemi dhënë sa koncerte të vogla me shkollën, për shkollën e kështu me radhë. Po, kot për çeft. Për çeft. Unë okay, vokalist. Pëlqen. Po vjen keq për ty që nuk e ke bërë diçka të tillë, që fëmiria dhe adoleshenca jote ka qenë shumë e varfër, një futbollist i dështuar. Zbët fjalë, unë kam qenë baterist për një grup që dha shfaqje vetëm një herë, sepse e prisha unë në baterinë. Okej. Okay. Nuk kishin mundësi t'i jepnin më shfaqje. Po pëlqen, po pëlqen. A çon si ka ajo prapë? Jo, ta pranosh dështimin, është diçka. Po çaj e griu deti apo? E griu deti baterin. Okej, kalojmë te këngë radhës. I want back the man. Ça vla? Aloe Black. Ah, po. No. Pas apo. Ashtu, tani e bërta mamë si 96-ta. Një kanatier e poshtë, t-shirtit, një këpuc me maj. Ha? Se gjithmonë futem... E ndjen muzikën e mire ka. Jo, futem shpik shu edhe kam një shkop gjithmonë e mduhet vetja si... Se më përqet drejtosh një orkestë 2000 veta. Dej sa të vjen plakat thot atë fshesën, o fshinojnë gjithë me thënë olelë. Okej. Okay. Derisa e marrin seriozisht, më fal, duhet ta seroj. Derisa e marrin seriozisht shumë fare këtë muhabet, merr babin telefon. Marrin ambulancën. Ja, ve ilaçet atit voglit, ditë madhit, se ti ai. Jepi ilaçet. Okej. Do të veshin dhe këmish force. Të shkuar. Atëre, ja ku e keni shkurt fare. Go summer selfie, bëni një fotografi ose më sakt, nëse keni një fotografi, mund shumë shkurt dhe bukur. E kemi ngre dorën lart, ngre pak më lart. Tjetër, ja ku e kemi, ja. Te ekrani, kemi te ekrani, ajo gjëja e shile. Okej, okay. Atëre, shumë shkurt për gjithë ju që nuk e dini se çfarë duhet bëni, mund të shkoni në Instagram, të bëni një foto selfie, të jepni një hashtag, go summer selfie. Hashtag. Dhe shkurt fare ajo që merr më tepër like do të jetë një gocë do të jetë ftuar te emisioni on, ndërkohë që një çun do të jetë i ftuar tek emisioni Fatma. Tek Fatma, pra, dhe ju do keni mundësinë që të jeni bashkë prezantues për një emision. Pra, ku i dihet si thotë Rudi? Mos u përgatitesin, po ku i dihet? Ku i dihet? Gjithsesi, duhet thënë diçka sepse kemi patur disa kërkesa të ndryshme nga shikuesit ton, por që ky muhabet u bën tërte në Facebook, por por nuk mundem, i kemi diskutuar majtas djathas me ata që janë vendimarës, por nuk e ka hashtagun Facebooku dhe nuk mund ta bëjmë diçka tjetër për arsye teknike.
Kështu që fatkeqësisht për gjithë ju që do donit shumë të ishit, por nuk e një Instagram, do ngelet në emisionet e ardhme. Po, shiko, Instagramin e hap vetëm nëse ke një smartphone. Mund të hapin. Po blini një smartphone, çajm 500.000 lekë fundja për të ardhur te 13. Bëjmë shaka. Gjithsesi do të keni mundësi të tjera në të ardhmen për të bërë pjesë sigurisht. Nëse nuk mundeni kësaj here, shumë shkurt, shumë shpejt do të jeni. Kështu që, gjithsesi, ne ju përshëndesim të gjithëve që keni shprehur dëshirën për të qenë pjesë e emisionit dhe na keni kontaktuar personalisht, ndërkohë që kënga e radhës është pikërisht për gjithë. Kida On Air, ju përshëndesim. Rafsh, asa bukur ra, atë lumët. Se sot jem bërë këshu si kur të kalpir lëpë. Atë lumët. Atë lumët ty. Qiko? Asi e si Leonardo DiCaprio në kodhe ti të arta. Asi e mor burë. Jack! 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 Ku jemë? Jack! Jack, ku? Duhet t'jesh këtu poshtë. Jack! Jack, që më bërë atë? O, Jack! Më ka zonë ngërqi! Më ba vetën, Jack! Oh! Jack, të lutem! Nuk di notë, mi budalaqe, nuk di notë! Frik, më hudhat e gjonë, më hudh, shpëtoj, më hudhat e... Mbau këtë kjo drasa, mbau këtë kapu. Po ku të kapem... Po s'ke gjiftot? Ja... Ha? Ja... E di që është minus 3, po? Ha? Gjek, mbau këtu, gjek! Gjek! Gjek, kapëm të lartë, po... Ja mirë, kështë s'levizat, se ka probleme me mesin... Gjeku! O, gjek! Më ke qënë ti mua? O, idiote, po vdes ti pyta më ke qënë. Po, para se të vdesishtem. Po që parë të vdes mi po vdiqa që në duhet a kam unë ma s'kam gjatë. Kjo se m'gelet fiksim pasaj. Po, po mi zana, po. Më ke trathua në njerë. Po jo mi zana, jo. Jo. E për i këtë vitsë, po. Po, ep! Po, usaj! Emo, o... O, Mateo. Mateo. Mateo, maroj filmi. Mati. Hajse dollën titrat. Mati, dollën titrat! S'more karton të kujti? Jo, jo. Ok. Rash, rash ka varga. Sa e vështirë është. Ta shi, do marrë Oscar në për jo? Këtu s'ka marrë Leonardo DiCaprio dha me 500 milion budget, do marrë është ti. Do marrë Oscar në? Jo, po timi. E kam thënë gjithmonë, edhe kjo do të ndodhi. Oscar do marrë ai tipi që do luaj Leonardo DiCaprio mas 60 vjetësh. Po. Ai që do luaj Leonardo në historinë e jetës atij do marrë Oscar? Po, po. Nëse pra është momenti Rudo i se po vendos mikrofonin atje. Ke nevojë? Hajde një. Më rregull. Okej. Është momenti i ditës ndërkombëtare dhe sot është një ditë e çuditshme, sepse po ti bëjmë llogarit mirë, ne nuk do ishim me një shtator, për do ishim me 14 shtator. Në qofë se nuk do ndofte i gjarja në 1751-shin në Britani, pra bët fjallë undrua kalendari. Si është me këto emrat, kyma me këto emrat. Njerëzit... 1751. Fjetën gjumë në datë 1 shtator dhe unë gritën në 14. Pra, qo se ke 2 javë. U bë një ndrim, fa-fap, sepse... Përse e rasi që shkon në lokal në orën 12.10, në 12.5 uhe, se kam një ditë që presë më bukët. Hajdu, o, qumë, edhe, jo, shkom fast food në orën 12.5 edhe pytë këto bukët të djeshme t'ja. Edhe jo tripë, këte e them gjithmonë, dhe gjithmonë e bëjke fast food, dhe gjithmonë ja bëjt njëtës asaj gjithë që shicës. Dhe gjithmonë ajo pështynë, kërë së shefi. Po. Mirë këshu, po të shtohet imuniteti, pa merak. Mos ma bëj merak. Mos ma bëj merak të shi. Jo, nëse nuk e dipë se të kanë dalë të shenja trup. Nga këto veprime që bëjmë, shiko, me kamarierët dhe me këto që bëjnë ushqimeve, asiherë këshill, mos u kruj me kamarierin, me këto që të përgatisim bukën se si dihet kur. Jo, në të fure bukës kam të gjithmonë në batutën tipike, por që mbas e marë bukën, mësot, ose në një sanduish në gjë mësot në dorë. Jo, në këmë.
Jo, ja bëj këtë dhe gjithmonë qeshaj, shkrihet në tjetër patë. Qesh shkrihet dhe ja kështu për 2 ditë harxhon rrogën se i shko 8000 lekë byrek. Po, por se e marr gjithmonë kështu. Ha, se kam humor, ma jep dhe një byrek. Ma jep dhe një byrek. Në dorë jo në këmbë. 2000 lekë. Është si ai rasti aty fëmijët ishte një berber i cili po qethe. Dhe thot një klienti në moment futet një fëmijë vogël i thot e ka peçi kësaj idiot është. Ka peçi kësaj idiot është ky fëmijë është tmerrsisht kaf. Tmerrsisht. Ju shikoj çka i thot. I jep një 2000 lekë dhe 1000 lekë. Po, zgjidhi thot këdo marrësh. Me çerri 1000 lekshin dhe ikën. Të thash mulë që është komplet kafsh, komplet idiot, më gjithmonë të njëti më abet ka. Edhe shkon kjo klienti del jashtë, shef fatë qerin për handa një akullore. I thot më fali, i thot, po pse nuk more 2000 lekshin? Thash, kur të marrë, i thaj, kur të marrë 2000 lekshin, baron loja. O, sa i lezeqëm tipi! Okej, shiko, mund të aprovoni këtë lojë dhe me mua, 1000 lekshin do marrë. Gjithmonë 1000 lekshin do marrë. Pra me ke zgjedhë rogën më të vogël ti. Jo, jo, jo. Roka ime më vogël, çentika. Okej. Kalojmë tek kënga e radhës një sekondë se. Jo më burtasërojmë çikte punë kalendar. Po, ç'ndroi kalendari? U ndru kalendari pra, po pse nuk ndrohet bi fjala kalendari tani? Po, aq më me Gregorianin tani, mbaroi Gregorianin kemi. Sa info ka me Gregorianin? Po ashtu quhet apo? Okej, drejt, ke. Do të them cila ditë është sot? Po. Po. Sot është dita e 226 e kalendarit gregorian. Në çfarë ore i bi? Çfarë orë? Tani jemi ora 19:45. Okej. Okej. Kalojmë pak me Shift Key dhe Touch. Qa thot? Sur ma route. Rrugë të mbarë, të hapshin rrugët. Të hapshin rrugët, ke një rrugë gjarë. E rrashë në ngropë. Ue pas kemi një gjarë për... Se kur lecojnë, ue pas kemi një gjarë për... Okej, jemi në Fresh of the Day. Jemi në Fresh of the Day. Sa qef ka të thurës të Fresh of the Day? Sepse kur je live ndodhen këtë gjarë. Qëpa ndodhen, që holua zëri? Jo, jo që holua zëri, po ke diçka këtu në fyqet bezdisa, nuk e të do të fjallë. Pastroj fyqet, pastro fitin më mos... Mos pastro së magun, e? Okej, jemi. Që më kujtove atë kom shi unë timo, burë që të gje ka atë zhumshme. Pa leku të rështi. Të shtin dhe... This is Sparta! Të shtim. Këshu lampadarin, mirë në shpi? Po për them emri Luan mbi emri Arusha. Luan Arusha. Oke, jemi të Fresh of the Day dhe do flasim për një këngë nga një artist të cili ne kemi mik. E bët fjalë për Jon Tarifën, vlajnë e Sidit që prezenton. Një mik. Mik pra, është mik e televizionit. E ke parnja dy herë ti e bërë shok në gusht. Po është mik e televizionit, më burë. Nuk po them... Pi një kafe ti ulesh jerë tavolinë e bën shok në gusht. E kemi mik të televizionit, më burë. Po bëj shaka, më burë, bëj shaka. Ne me Jonin kemi shkuar në Keptrodon. Në Keptrodon kemi gjiruar e... Po, të gjitha bashkë, super qënë dhe super futbolist. Që ta dini për gjithë ju një informacion shumë personal të ti. Ka luajtë të futbol në Holland. Po të kishtë e vazhduar, mos kishtë e probleme me gjurin, do t'ishtë edhe në komptarën tonë, pëse jo, se u vrava. Êshtë vlaj Sidit dhe ka bërë një këngë pra me Meta Dje, Do This Forever, është një këngë shumë e bukur, unë e gjova shpar, edhe ishte më pëlqeu shumë, pëlqeu e gjova. Êshtë një stil shumë i veçantë, Joni, cili nuk ka lënë me gjë pa kombinuar. Në me thëmë, kombinon të gjithë shkatë mundshme, shumë i veçantë muzikën që bën, ka hip-hop, si shmë të dhe lara këtu, po ka dhe reggae, po ka dhe rock, po ka dhe grimca, jazz, po i ka të gjitha, sigurisht që për gjithë ju që keni shije muzikore, po shije të holla muzikore, do të apërqeni këtë këngë, dhe juftojmë pikërisht të ndihni në të momente, Jon Tarifa, super këngë. Meta Dje, Do This Forever! Klasi me vëndë të veprime të këngë. Klasi me... Mos përmendim, vazhdojmë lexojmë komentet, është momenti të lexojmë komentet. Kemi një vend që shkojmë, e komentuasve. Gjithë kush ka probleme, këtun në televizionin tonë med, kur bën gabime. Kur bën gabime dhe të tërri. Shko në Andej, është një vend, ku nuk ka nevoj fare të të flasi dikush. Ti shkon, mediton, pi diçka, e paguan vetë, edhe ikën me mendje të reja.
Dhe kthesh... Andaj këto veprime kujdes, dhe s'ka nevoja se të flasin ati. Dhe kthesh i e kurosur... Erse të qojnë në Tibet. Mm-hmm. Atere, shkojmë me funny topics në këto momente në cilin ju keni dhënë disa komente cila do t'i lexojmë tani. Do t'i lexojmë tani, pra... Do t'i lexojmë dhe në këto momente do na mundësoj Ardiani. Regjis, ja, pra. E përshëndesim. Funny topic foto... Foton, men, women, imo. Imo. Atere, imo. Imo është një kategori... E dim që është një kategori, do t'a sjarojmë pak më vonë, por t'i lexojmë komente. E cila... Do t'i lexojmë komente. Ok. Mirë, mirë. Atere, are-are-a thotë women. Do më thënë, cila ka qenë... Stil jot në adolescence, women, thot thjesht, në base, me sa po kuptoj unë nga komendit. E ka nga foto, pra, e ka nga po, foto, po, po, sigurisht. Adelina thot, në adolescence, jo mund kull fare. Êshtë akoma në adolescence, do me thënë, duke dëgjuar këngët e Justin Bieberaj dhe duke u bërë fanse e ti dhe sot e adhuroj, thot, asi. Alda thot, nuk e kam hasur më për para, por tani më shumë po fillon të më pëlqej futbolin, ka hyrë në qak, shpesh më duket vetja si djalë. Por në fakt do kaloj, edhe nëse nuk kalon, nuk kanë një të keqe. Sporti është ambasadori i paqes dhe i... I paqes, edhe i lekte. Lenz Driza thot vetëm men, do me thënë, okej. Okay. Harry thot shpesh her men, thot Harry, gotës në fakt. Lidia thot jam pikërisht në fazën e vetën djerit. Imo thot, aha, okej. Okay. Albi thot basketbol dhe muzikë, Eralda thot goxha femër Harudo je super oqun. 808 bump, make you put your hands up, make you put your hands up. Jam shumë emocionuar. Nuk kam mundësi, ka ndryshuar rjedha dhe për mua. Më bëhet qef ti miku im. Faleminderit Alda, faleminderit shumë e dashur. Ska gjëru si thot Alda, futbolli është sporti më i bukur në botë, me sa duket i përgjigjet Aldës, unë vetë adoleshencë time kam kaluar duke dëgjuar muzikë hip hop dhe R&B duke parë futboll duke shkuar në shkollë. Dit për dit, deri te dera e saj, se pastaj nuk e di pse më ngatroi rruga dhe përfundoja në lokal duke pi me çunat e klasës, kam përshtypjen... Ha? Lëre. Okej, dhe duke ngjujtë një gocë. Okej. Okay. Gocë tani ke thot akoma në adoleshencë jam, por më duket një periudhë shumë e bukur vetëm se në këtë mosh bëhen shumë gabime. Riza thot... E sa bukur e pas ka kuptuar që bëhen gabime. Tu kullot lopën dhe tu rrit pullat, ndërkohë që i ka dhënë dhe një koment gocës unike. Reply. Dhe ti shtatë zanë ngele, i thot. A ishte vajton tjeti pa përbaqë. Maskara i vogël. Ina, duke dëgjuar muzikë dhe duke u bërë fanë se çmendur e Cristiano, zotë thot Ronaldos, më ka shtyrë të ndjekja më shumë dëshirë futbolin. Qa në këto koca që ndjekin futbol tu? Jenny thot imo, dhe pavarësi se të gjithë mendonin se emo të ishin adoleshen depresion, me pëlqen kombinimet e tyre në veshje, flokë dhe tualeti. Ndryshe nga punk, ne nuk futeshim në probleme. Shqipëria edhe në këtë aspekt ishte paprambetur, uroj që sot njerëzit jenë më të vetëdijshëm, mos të paragjykojnë, thot ajo. Lerin emot në botën e tyre, sigurisht që ata në botën e tyre janë gjithësi. Ata din të gjejnë vetë paqen. Mos u ngatroni me punk, mund të apsoni. Dhe rockereve mos u afrontoni muzikën gjithsesi, secili ka shijet e vet ata, nuk e vrasin mendjen për ju, ju pse mundoheni të gjykoni, akuzoni apo ku diun. Jenny. Oh, hate my god. Ndërkohë që Granda thot përshëndetje çuna ju prifte mbara këtë muaj. Ah, kanë kaluar 3 vjet që atëherë, po këtë se harroj adoleshencën e kam kaluar me zhurmë, se zihesha shpesh me çunat e klasës, vija çik dorë mbi ta, po ç'të bëja? Oh, Granda, agresive. Çunat e klasës. Se kam qenë keqje dhe shumë grifsh, jo se kam më pak tani, plus duke dëgjuar çdo lloj muzike që më pëlqente, duke shijuar çdo moment që më ofronte ajo, kon në gjimnaz deri kur e mbylla në matur ku jam super e kënaqur. Jeni shumë cute të dy çuna ju puth. Thank you, faleminderit. Sidorella thot përshëndetje çuna, jeni shumë të mirë. Urime për emisionin sa për temën, jam adoleshente dhe besoj se po kaloj më së miri, dëgjoj muzikën që më pëlqen, lexoj librat që më tërheqin më shumë, shikoj filmat të frikshëm, thot, merrem aktivitete sportive dhe më e rëndësishme ja shikoj me TV dhe emisionin tuaj Treat Med, jeni të papar naçu, respekt e thot Sidorella, faleminderit shumë. Thank you, shumë faleminderit, falenderojmë se nuk arritëm të lexojmë gjitha komentet. I falenderojmë të gjithë komentuesit. Ju themi vazhdoni të komentoni sepse kujt dihet do fitoni. Dhe tani do ikim në një këngë pra që bëhet fjalë për Couple Tal ti. Bash. Oh, woman, no, cry. No, woman, no, cry. Kom zë kamerën t'i ore, oh. Kom zë kamerën, oh. No, woman, no, cry. A, më bë një putje dragoj?
Asi ta bëjë. Po, jo në vesh, mërë, dinerë. Bëj... Apo fytim dhe nga veshë, tani. Okej, okay, sa erë vjetë këshu muzikë... Kaloj e se erë dhe ragisht. Por, nuk e bëjmë diçka tillë, ose kote fundit e bëjmë shumë rallë, nëse do ta bëjmë, se ka shkuar... Sa kokaina dhe ashash? Ka shkuar sepse po prejnë... Na i dojgjën fare. Na i dojgjën, po që bëni këshu mërë, po rapro dhimtaria. Po që bëni këshu mërë, digje, ku të shkoj që thaj tym? Re bëhet, do na bjeri shiu, do bëmi... Do bi qa shiu, do bi... Do bi shiu... Do bëhet çokolat. Bi shiu këtu edhe gjithë... Do bëhet vaj, vaj. Apo ka përshunë dhe lagjes të mbush kovat me uj. A, sa bukur, po pse kemi vënë no woman no cry, do thonë ju, sepse disa goca mund të na jenë mërzitur pak. Disa goca, vetëm në trezhat med, mund të jenë mërzitur pak. Natën e mirë nga unë Robert Papa. jo, bëtë fjallë nami në internet, sepse hakerat, si që duket, po bëjnë, kanë dalë, pra ka fillu kampionati hakerave, dhe kanë marë foto nudo të plot artisteve të famshme, si që janë, për shembul, Jennifer Lawrence, 18 foto dhe disa video, kishin kërku lek për video që mos publikoj, Avril Lavigne, bëtë fjallë për Kim Kardashian, kësaj nuk e kuptoj dhe më thënë turpi zi. Kësaj kështë ngell qefi. Kësaj kështë ngell qefi. Se postuat mua vetëm 2 foto. 2 foto mu. 18 tjerë dhe. Vede i postona saj kafshës ordineres, i poston ti 3 foto, mua 2. Qështë ku mua vetë? Se së pëlqeva ti me këm hapur? Fap! Ha? Mos... Qa ka jo më shumë se unë pra? Po pra, Rihanna e tjerë e tjerë. Rihanna ishte Rihanna. E, po vetë mu si pas kam parë se unë kërkova mbrëm dark, se e parë si informacion këshu që se ku më kapi këshu. Se ku ashtu, e? Pas taj ishte një lajmë tjetër që thoshtë e mbi këtë lajmë që jo nuk është e vërtet, pas taj thash, a do jetë në i mashtrim. Nuk ma mërë mendja ta kenë vjedhur, do ti që që ka e vërtet. Po, po, jam sot unë sa të dalë këtej, me vrap, edhe nuk, Google. Edhe nuk për kuptoj dhe më thënë si si agjensi lajmesh të ndryshme i japin publike fotot, sepse Jennifer Lawrence pak të në fotot ishin të merë. Ishin të merë. Ishin dalë mirë. Ishin porno mu bërë. A, o, tani kur ka dalë gjithë internetin, gjdo bëjnë këta, bu? Ka etik. A, mirë, gjdo bëjnë. Okej, okay, këshu janë këto që vetëm të marrin lajmin, kure kanë zjerë tuaj, zdo të nëzjerim ne. Shkatrojnë etikën. Po ti talesh ti. Ti e ke problem që nxjerrin Jennifer Lawrence, këtu shkon tjetri... Po pash qunin, foto... kom qunin 2 vjetë, shtu pa Jennifer Lawrence. Mora vesh, po quni në mos Jennifer Lawrence në një agjensi do të shofë, se derisa ka Google, po mirë pa, quni jo të tha, dim shumë se ty. Jo në si ty. Mende, po, ke për shumë agjensi lajmë të merë fare për shumë, që shkon, kishte sajuar vdekje në... Ah, okay. E ke për shumë të bankës? E kuptoj, po. E këshin marrë një njeri pa lidhje që të kapë një foto të kufomës. Sa jojnë vdekje. Sa jojnë vdekje e këshumë e nise, pra. Nise, tani të gjithë ju që e morët vërë si lajmë, dini se qëfar të bëni, shkoni në Google, hapni Google-in, klikoni, nudo, gjëra, nudo... dhe këna që një vetëm sonte. Gja këshila, zhje, plera, jo, këshu. Si jo këshu, qa bë këshu si moral shumë ti, më bërë si ata prezentu e së të tjerë majdas djadhës. Sa ta janë këshu, bëjnë gjoja si kur edhe... Mos i shikoni, natën... Mos i shikoni, shkoj me këngën, hape qika të Google. Këtë qatë do ti? Hape qika bërë. Qatë do? Pa hape qika. Po qatë, sta të mu... E, jemi në trezhat me dhe Rud Hiz Moanese që apo bo unë këtu, është momenti ku do të shikojmë disa foto dhe do t'i komentojmë pra në komentin flakurativ të Rudit, që bënë mundial? Që bënë, me që merësh? O fmi pis, me që merësh? Të filluam. Po, pra po. Mere që kësë. Mos e shiko tani. Mos e hap tani, hape kur të largohemi. Hape kur të largohemi. Ku të në gjithë dhe... Po pëse, që bona më bërë? Po Rud, po nuk thash gjohë më bërë. Po të ashtë duhet iki. Direkt. Jo, që ndro se kemi foto tani. Lutem push... regjia foto. U pushova tani. Se lutem regjia. Do ti, Rud. Jo, që ndro. Po, pi... O, ja ku kemi që mere vetëm... Se kondo bërë për linë më atë më bërë. Po... Jo, mere me Jude Law njerë, i cili Jude Law me sa përshodhi mështë më se i qeshu, përvërsi se flokët thaj ka rënë, verdhë, dhëmbët janë zverdhur. Po, mund të me ishin nga puna ti mesh më atëm.
E kështu me radhë. Qesh ai më, bre, kanë Terezije. Po, qesh ai se dhaj nga puna ka dalë aktorësht, edhe ti duhet qeshesh. Ky është kulmi i aktrimit, që kur të heqin nga puna ti të vazhdosh qeshesh. Kështu ma bëhet me ty. Veti pesë me rrogën. Ku është kjo? Ati është Borshi. Ja, na mytën hallet. Hall Berri. Deti i Borshit. Dhe Berri që e kanë zënë hallet. Është deti i Borshit. Çfarë shkuan te Komardiare një herë aty? Ku shof nga kaq larg? Mirë që në cika, po pis, kush e di do t'i kap në leshterik. Do t'ke zënë i parazit, thuaj. Në i parazit. A kjo institut i shëndetit publik që ngeli me këto parazitat s'po bën pun. Edhe mushkonjat që po i sulmojnë dhe po i luftojnë i tredhin, se i vjen gjunaf. Oke, ja ku shofim dhe George Clooney, cili në këtë moment ka një veshje klasike për gjithë ju që keni një sytën pret, keni kapur që ka një paregullësi në veshjen e tip, më të shikoni post-post. Shapka me gjisht, por pa çorape. Por pa çorape është për të vlerësuar fakti që s'ka dhe çorape minimalisht me shapkën. Është si ato që japin lajmet që po, sipër lart me kostume poshtë me tanga. Po. Mirë, shohim Larry King dhe Sean King pra është e shoqja. Është thjesht 40 vjeç, kush e di po shohin fotot nudo të Jennifer Lawrence. Ku i diet? Sa interesante duhet të jesh. Megjithëse më shumë është habit gruaja se sa ai. Po, shiko, gruaja ka një 10 vjet pa parë seks nga ai. Nga ai? Oh, nga ai. Sepse kopshtari ku i diet, meksikan tjetër. Jo, kopshtar s'kan ata. Na, nuk ka. Pastrus pishina s'kan. Pastrus pishina. Ja dhe Paris Hilton e cila në fakt me sa po marrim informacione detajuara dhe me sa na telefonojnë agentët tanë që kemi në teren. Në teren, në Ibiza. Ne kanë thënë që ka marrë miliona dollar në Ibiza. Lodhemi në, studio ti dhe unë bashkë. Tjetra shtypë play në atje. Pjesë duke shtypë play. Shty play, luhet ajo remixi që ja përgatit dikush tjetër, ajo merr milionat. Por kështu shjeta e pa drejt, disa lindin pasur, disa nuk lindin pasur. Disa duan bën. Ai që ka qenë do të jetë. Ai që s'ka qenë. Ai që s'ka qenë nuk do të jetë. Po edhe sikur të jetë, nuk do t'i ketë hije. Po edhe sikur t'i ketë hije, nuk do të ketë jetë. Ha? Bukur. Sa i bukur. Sa i bukur. Sa interesant. Rihep pra do të gjojmë Rihanna, rihep me Justin Timberlake. Plago, do vish kemi kalqejto sot. Pse më mburë? Dhe prez damarë. Lëvizi qik. Mi më damurët priti ti, po priti mas kalqejtos. A do vish? Ku? Gjujmë kalqejto pra? Ja. Po që do bërë sot? Dhe dëgjoj muzik. Që muzik dhe në gjosh më mburë? Dhe bëja zhje. Po na qmene më mburë. Po Plago, na qmene më mburë. Gjoj muzik të droguar ish. Po vla. Pi droguar, ja. Po e di unë. Edhe unë pi drogë, po si ty. Unë gjoj rege. Do vish? Hmm? Do dalim, do vish. Po mos ri vetëm, apo? Po vjet dola, prap do dal. Po, shiko, do të lau në erë. Njënder. Po, qa do? A do të vine i gjo ma ongër, je tha po, fare. Po fillova të kalbe, me lëviz do të? Po më plako, qke, hmm? Pa më rakë. Mirë, rikë tani. Edhe ato thojtë mos i lymë, apo, se në qmene, apo. Ne e bukë shumë, apo. Nuk rim do të, apo. Nuk vim do të në dhomë konvikti se në qmene. Që bëk shumë? Dua muzikë, vej muzikë. Ja pra. Është... është një emo i vërtet. Dhe sot në emisionin tonë do të flasim pak për emot. Emo. Është një fenomen që mund të quajmë që zhvillohet kryesisht gjatë adoleshencës dhe ka dhe ato që e mbajnë dhe vazhdojnë të mbajnë pra edhe pasi kalojnë adoleshencën. Bët fjalë pra shumica e adoleshentëve e kalojnë duke dëgjuar muzikë rock, punk, muzikë pra të këtij tipi, metal, duke u veshur më së shumti me të zeza, duke u ndrydhur në vetvete, duke lyer flokët, duke lyer përveç flokëve dhe thonjt, edhe çunat, etj. Kjo përsa i përket pamjes, por imot karakterizohen nga një tip i ndrydhur si shtash dhe më parë, gjendje e vrazhët shpirtërore, madje mund të quajmë edhe një gjendje si në prag depresioni, pra që presin, ndërko presin damarët, nga momentin moment ato mund të hidhen, por jo, për të hedhur jo, sepse po të mendosh mirë mirë edhe përtojnë të lëvizin, të presh damarët është në vend, ndërsa të hidhesh është largë,
të marrësh pistoletën, lodhet gishti, po ta mendosh, kur pret damart nuk lodhesh fare. Është dëgjo. Shijoni muzikën sepse muzika është e bukur. Dëgjoni muzikë të mirë, pra që kultivon edhe veshin, por edhe mesazhin. Por mos kaloni në këtë gjendje të tillë. Ky është një mesazh promocional. Ju lutem, largoheni fëmijët, adoleshentët nga ky lloj tipi. Dëgjoni çfarë muzikë doni. Ama mos u bëni kështu. Duajni jetën. Mos prini damarët. Mos prini damarët se bën pis. Shtaksirat ka plakat laj gjakun që ke boti. Ka mundësi të lutem. Mos e vritni veten as te vaska. Se bllokohet bileta. Muzik. Mos pini drogë, mos u drogoni. Shifa, shi çfarë tipi është. Dhe nga kjo ikim në një këngë të vërtet. Baby M, Nora. Kujdes. Kujdes. E vërtet është. Le të thotë çfarë doj, kjo e vërtet është. Jo, me vërtet drejtë. Me vërtet sepse kshu funksionon pra. Kshu vjen ka çunje. Kshu funksionon. Po pse vetëm gocat do bëjnë gjëra të tilla, bëjnë çunje. Turp, edhe çunat. Po flisim për rastin e Estonisë që gruaja e kryeministrit 80 vjeç. 80 vjeçë ishte. E kishin kap me 20 vjeçar majtaracës. Kishin kap duke bërë foto me një 20 vjeçar duke u puthur në qeft vet dhe Të paska infektuar bajave të shpirt. A ty baba, shpirt nuk i tha. Ndërkohë që... A i quni shkrejt mori lekët, sepse këshu bën lajmet sot. Këshu bën lajmet. Jam okej tani, regjia? Je shumë mirë, je shumë mirë. Okej. Na thuaj pra është momenti i 5 fakteve, na iluminu me 5 fakte që i ke gjedur me sa pa shumë për Francën. Për gjithë fansat e Francës, për gjithë fransat e Francës, gjojni mirë këto fakte, sepse janë... Sa pëlqen të luash me këto fjallet, që? Shumë të lezeshme. Vdes, Franca, fiksim, Franca, Franca, fiksim, Franca... Fiksim i vjetër. Fiksim i vjetër. E, lezeshme. Atere, në... Kujdes, kujdes. Që gjemë pasit. Nderoj e zëri. Zëri. Atere, Franca në kulmin e saj, si një shtet, si një perandori e vërtet. Ja, ok, tani? Tani jemë në regullë, interferon me leshin e gjokës. Jo, kam depilu. E ke depilu? Bravo, bravo. Atëre, Franca në kulmin e saj si shtet ka qenë një kolonizator jashtëzakonshëm i cili kontrollonte 8% të sipërfaqes botërore, që ishte lart, më thënë duke patur zona në Afrikë së shumtë, ku kishte ca minjera ari. Gjithë ajo vend. E kështu me radhë. Atëre, Parisi, para se të quaj Paris, është quajtur Lutetia. Lutetia. Ka qenë një qytet romak. Normalisht. A, bëhet fjalë në kohën e Romës? Bëhet fjalë në kohën e Romës? Sigurisht. A, okej. Patjetër. Atëre, qeveria franceze jep medalje nderi tek gjithë ata qytetarë që rrisin një numër të madh fëmijësh me dinjitet. Mbrej pak zërin. Okej. Okay, yeah. Lara Fabian. Jo, më pëlqen. Vazhdo. Vazhdo. Falë, buri muzikë italiane kur flas për Francën? Lara Fabian, vla. Zhëtem. A, zhëtem, është frëngjisht. Fërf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 ër
ekziston vetëm një shenjë stop. Only one. Vetëm një stop? Vetëm hyrje të qytetit, po. Po, ka vetëm ndalim qëndrimi. Në Francë është e lejushme, është e ligjshme që ti të martohesh me një person i cili është i vdekur. Si quhen këto njerëz? Nekrofil. Nekrofil. Jo, ai nuk është se është vetëm nekrofil, se nekrofil është dikush që do të bëj vetëm seks. Po, ky është akoma më keq. Martohet më bë. Po, mund të kenë fëmijë këto? Varet. Në një kasper edhe mund ta kapësh. Okej. Një në 5 njerëz në Francë kanë kanë pasur një eksperiencë depresioni, nëse mund ta themi kështu. Një në 5 njerëz. Një në 5. Çfarë bëti kur? Është shteti me më shumë përqindjet ose me përqindjen më të lartë depresionit. Ndërkohë që unë kisha përshtytjen po, që mund të ishte Skandinavia, Anglia, këto vendet e ftohta. Doli që ishte Franca, po çka keni stresuar? Absolutisht, absolutisht kanë nxjerr njerëz të errët. Ndërkohë që Charles Baudelaire, njeriu më i errët në botë, ka my, shumë i errët njerëz. Po kur bën kështu si filozof e psikolog, sikur s'ka lënë më. Filozof dhe psikolog më të paleksuar mosha 18 vjeçare. Deri para një muaji shkonte Dragon Ball. Atëre. Po se kam pa kur në jetën time dhe jam krenar për këtë. Po. Dëgjoj Vivaldi dhe lexoj Sokratesin. Mirë, atëre, fundit përsa i përket Francës,
French toast, që është më së e njohur, tosti francez, kështu quhet paktën. Po. Botërisht, nuk është fare franceze, është amerikane, thjesht ai që e bëri quhej Joseph French. Dhe është tosti Frenchit, por jo i Francës. Jo i Francës. Nisësi. Po, ne... kjo French kiss është e ka shpik po kjo Frenchit. Atje e ka shpik ca italian, ca italian po e bën në Itali. Ah, po. Okay. Okay. Mary J. Blige me U2 One. Një. Ama një, një. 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 Jo një. Ja non so pour oublier tous les problèmes. Shumë ka pas kërceni të shunat njëre i ko, të ke delit. O? Shuim lezë, ha? Tup, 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 pop, lidesh më shu si një leksh. Vetëm lloj kërcimit, pse s'fillo profesor kështu mama? Po bëjmë unë edhe salsa edhe tango. Po lini më këto salsa, se salsa se? ti di malaka, ti di kështu çajn këto vrr, çajn këto, ti di ato xhikitau. Po patjetër, patjetër, jam i gjithansh, universal. Duart Rokiti çu. Berti Duart Rokiti e Berti. Nga bredh. Atë mos e thuj ti. Di dhe xhikitot ti bëj xhikitot. Xhikitat, po xhikitat është personazhi i preferuar te Ruth. Ndërkohë, i çaj. Xhikitot ndërkohë flasim pak për një fenomen mjaft të rëndë. Jo është Tirona jon, Tirona kontra ditë. E zhurmë se bunkerit. Luan bukur si mali dini. O Tiron, o Tiron. Leno, Leno, Leno. Gleno. Faleminderit Glen. Gleno. Është ka filluar kampionati shqiptar, është java e dytë, 6 pikë çunat e Tiranës, kampion këtë vit, absolutisht as nuk diskutohet fare. Është ekipi më i madh me histori. Leno, ka mundësi të lutem me këto Tiranë, Tiranë kampion, kampion. Të lutem. Vën një këngë nga Borshi. Mund, urgjent. Jo, mund ta heqësh, mund të vesh në një Kjo është Tirana jon, Tirana kontra ditës, e luftës, e paqes, e errësirës e dritës. Sepse na kanë thyer bunkerin mes. Shiko, raporte dhe investigatorë të jashtëzakonshëm kanë kërkuar dhe raportojnë se është parë ish kryeministri jon me një çekiç në dorë me një me lul bashën, flitet që mbante çekiçin. Peshën e mante Luli, ai bënte sikur e mante. Po. Dhe i kanë hyrë bunkerit. Bam e bam. Si simbol i komunizmit. Ja, se ti! Nuk më të me pas bunker! Edhe e kanë bërë bunkerin lakra. Bëjmë shaka, në fakt nuk është se kemi parë asë Zotin Sali, se Zotin Sali poston gjithkohës foto. Jo është Tirana jon, Tirana kontra ditës e luftës e paqes e sirës e dinës, mashtrimit të vërtetës, shpifjes interes, e qefit dhe stresit, a rekët e biznesit. A të bukur e pari i për tëtë me megafon. Gjithka mund të ndodhi, jetojmë në Tiranë. Ah, jetojmë në Tiranë, pra. Asa, këto kanë qenë kote arda kur kemi pas kryetar bashkie, që edhe më mi se 50 centi. Edhe këndon dhe ky i thot shmi Luan DJ, sepse në Olanda... Ani që është bërë kryeministër, vetëm na i playback bën ai gjë. Jo, i ka rrafë vokali, ka rrafë, që shumë mirë atëre. Nuk e keni parasysh. Ush, Sali, gjeli e tonë dhe i Tirana. Dha, ta themi infon, për ju që nuk e keni abejnë se për ku bëtë fjallu se për qëfar, në gjitur me kuvendin është një piesë e murit të Berlinit, edhe që simbol i komunizmit, pra edhe se ishtë shtëpia me Metsheut. Dhe një bunker që ishte bërë që një bunker, pra, që ishte bërë dhe janë marë atje që vinin turistët, kishe plot turistë faktikisht. Ekshte menduar e në veri që në atë kodë me thënë që të ruaj Mehmeti. Po. Po, qëllimi vërtet... E kanë qu, e kanë qu bunkerin, vla, sepse aji është një vend si tip muzeu që të kalojnë turistët dhe t'i shofin, dhe me thënë. Po, po, dhe vizitojnë. Por, ne shqiptarët nuk e kemi pak atë kulturën se ka qenë pjesë historisë, vla. Dhe me thënë, i thënë 45 vjetë, a kupton, nuk e më hot dot. Edhe po e prisha të bunkerin, kenja 8 miliard bunker tjerë vërdalë. Jo, jo, ku është problemi të bunkeri? Ja, problemi është të ideologia. Ti ketë gjithë parlamentin të metë të komunizmit. E pra e. Se kapesh për bunkeri. E bravo, mera të barena dhe mshoja, bam, bim. Po nuk është qështja këtu. Nuk është qështja këtu, zëtri. Ku është, zëtri? Qështja është, rrëth parier, nuk e të prish bunkeri, se këtu është për të prishur një seli, që nuk është shumë largë bunkeri. Po. Vedëm tre këthese.
që të qënë të ajo se lija. Okej. Ka qënë dikur. Zoti Qela. Ka qënë dikur. Po? Shqupi. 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 E morë dhe e këthyë në seli parti. Për para se të dërzoni mandat. Më vjen keq. Këtu, po bëhet nami dhe tisha unë minister, s'do kishe ndodhur kur këgjë. Po ja që ja që s'jap. Dhe? Është çështje, çështje centimetrash, mos u. Çështje. Jo, jo. Respect, respect. Respect, respect. Ku çeri? Pasi që thyn bunkerin. Është si tysh vepër. Po jo, mor bu respect për gjithë ata që flasin gjithë ditën dhe nuk bëjnë asgjë. Respect. Për gjithë ata, gjithsesi. E ke për ato soti? Mos bëni gjëra të tilla sepse ai është një vend i cili na përket të gjithë ne shqiptarëve, nuk është mirë, nuk është mirë të bëhet dhe bëni mirë të gjithë ju që keni bërë diçka të tillë, kudo që ndodhesh këto momente. Edhe nëse jenë gjithë lalësit. Edhe një... Asaj burga. Mimi. Ktheu dhe kërko falje publike. Se ti mund të vrasësh njerëz, por të pak të më bunkera se e fjenë të. Bunkerat, mos i prish. Mos i prish bunkera. Ide si, kalujem të këngë e radhës, mos bëmi politikë, kushdoj që e ka bërë se bëjmë shaka. Ka bërë shumë keq që e ka bërë, sepse nuk ka të drejtë të prish historinë e gjithë shqiptarve dhe sigurisht ajo është pjesë e cila vizitohet dhe pëlqen nga gjithë turistët që vinin. Gjithmonë gjej plot atë vend. Absolutisht, e gjej plot pra edhe. Gjithsesi. Tani kalojmë te Laura Welsh me Break, the Wall. The Wall. Pyë murin. The Fox. Go Summer Selfie! Go Summer Selfie është momenti për ta rikujtuar për sëri pra dhe ju të bëni jo, një selfie Mateo, ose ato selfie që Mateo, keni bërë, po. Të ludhem, po. Ose rikujtuar ose kujtuar për sëri. Ti është korrekt në të folur në të dhe. Faleminderit pra, sepse që ku nga shket goja në jerë, për të rikujtuar për sëri, për të kujtuar për sëri, pra Go Summer Selfie, selfie që ju keni ose mund të bëni një të rejnë që ose nuk i pëlqen ato që keni, në Instagram na bën një hashtag, ndiqin atje Go Summer Selfie tek Med Viz Post Albania në Instagramin ton. Dhe kështu ju do keni mundësinë pra për të qenë një herë prezantues për gjithë gocat, të jenë prezantues të tek emisioni jon, pra bashk prezantues dhe për të gjithë çunat bashk prezantues të emisioni Fatmës në Med Day. Po sigurisht tani është momenti si dy analistë vërtet futbolli që jemi të flasim pak për ndeshjet e fundjavës. Të gjithë fanë që mrudo, flasim për ushqim. Si doli, futbol, si, doli, si doli Bayerni më? Bayerni një ndeshje jashtëzakonisht e dobët, 1-1 me Schalke. 20 minutat e para ishte një ndeshje shumë e mirë luftuar dhe më thënë nga dy ekipet, Bayerni ishte më mirë. Pastaj pas 20 minutash u pa ishte shumë e dukshme që nuk ishte më fuqi fare. Dhe unë isha i nxehur si një tifoz i vërtet dhe prisha një zëvendësim të tmerrshëm, domethënë të rregulloj loja dhe Guardiola heq Xabi Alonso, më i miri deri në ato momente dhe fut Højbjerg, një 13 vjeçar, i cili gjeti moment ta fuste para se me fillu shkolla tashin shtator, nuk e kuptoj, s'ka faj Guardiola, s'ka lojtar janë të vram. Nëse kaq për sepse kush e di, nuk e dim si është kampionati gjerman tani, kush është në vend të parë? Tani në vend të parë është Leverkusen, në vend të dytë është Paderborn që po bën çudin ekipi Alban Mehës, ka fituar dy ndeshje, ka 6 pikë. Bravo. Ndërkohë që në vend të tretë duhet të jetë Dortmundi apo jo? Jo, Dortmundi është 3 pikë sepse ka humbur. Ka humbur ndeshjen e parë. Mirë. Atëherë, për sa i përket Spanjës, kishim një Real mbrëmdar që paktën 20 minutat e para po e shikoja me miqësinë dhe shoqërinë time me Nachut dhe pam një furi roz, paktën për 20 minuta. Raste, godit, paso, bëj spektakël, Bale nga shalë, 2-0. Doti se që patëm pasaj. Doti se që ishte një lojtar me zuzu. Doti 2-2, doti 3-2, doti 4-2, doti ecë. Doti mbyllëm televizorin se kishte edhe fëmijë. Kishte edhe u bë porno fare. Gjynaf atje. Dhe ishte një surprizë shumë e madhe në fakt për sa i përket ekipit të Ancelotti, ndërkohë që Barcelona arriti të marrë fitoren në minutat e fundit, pavarësisht se ishte dominim super absolut. Super trajner Luis Enrique, absolutisht shumë i mirë, në fakt ka shtuar kërkesën e ekipit, është Barcelona pra në vend parë, ndërkohë që gjitha ekipet e tjera ndjekin me na 4 pikë këto të mëdhat, përveç Realit i cili ka vetëm një fitore.
Ndërkohë, në Angli, në Angli pra po bëhet çudi sepse Liverpooli ka fituar 3-0 me Tottenham, edhe pse 0-3. 0-3 pra, me Tottenham Hotspur dhe Tottenhami nuk është se kishte luajt keq, unë nuk e pash ndeshin, por Liverpooli ishte episodike fitoria. Liverpooli krijoi Tottenhami krijoi volum, ndërkohë që Liverpooli u mbroi mirë dhe kundërsulmoi, shfrytëzoi shumë mirë raste që kishte, kështu që okay, ashtu bëhet. Nuk e di, s'kam info për Manchester United, vazhdojnë t'jenë ngrohtë. Manchester United doli 0-0 me Burnley, pra nëse David Moyes i falte 3 pikësha të gjithve. Manchester United me Van Gaal nuk e bën diçkallë të tillë, u fal nga një pikë. Nga një pikë më mirë kështu. Pra, është fitore. Chelsea 6-3, duhet të thënë. Tenistike fitore. Dhe ja ku është falin deklarata ime në këto momente, Chelsea është absolutisht fituesi i kampionatit anglisë. Edhe unë mendoj që ndërkohë që është finaliste e Championsit, po ja ku e jep Ruud van Borshi këtu deklaratën. Atë mos e thuaj. Dhe e firmos. Dhe them që me 65% e merr Chelsea double pra si vjet, edhe kampionat, edhe Champions League. Ndërkohë që Chelsea është vend par bashkë me ekipin e Swansea, i cili ka arritur në marrë 3 fitore për sa i përket kampionatit italian. Mfal, Manchester City është rraf. Manchester City është 0-1 pra, nga Stoke City. Ndërkohë që për sa i përket kampionatit italian, kishim ekipin e Milanit i cili dje startoi me një ndeshje mjaft mirë, duhet thënë për pjesën e parë. Mirë, nuk kishte, s'është se ishte mirë sepse Lazio kishte pafund mundësi, ato thjesht nuk dinin të bënin gol sepse po dinin. Milani, kjo ngelet për ta folur me këto punë. E pe ndeshjen? E pash ndeshjen dhe e pash nga fillimi deri në fund. Problemi ishte që kur thu rezultatin 3-1 mendoj që super lë nga Milani, po. Nga fillimi deri në fund. U mbrojt me shokët duke bërë muhabet apo sporadikisht. Vet, komplet. Vet, e pe vet të gjithë. Mirë, unë mund të them që pjesën e parë ishte goxhan kontroll, ekipi ishte mjaft agresiv. Lojtarët mbronin mirë në mesfush, duhet thënë një super El Shaarawy në fond të jashtëzakonshme. Shaarawy ishte me mirë, ndërkohë që mendoj që një lojtar me eksperiencë mjaft mirë, të paktën në një kampionat italian, Fernando Torres mund të ketë një impakt pozitiv në atë sulm. Po, çalon pak mesfusha dhe kishin disa probleme në pjesën e dytë për sa i përket mesfushës, e cila krijoi goxha hapësirë me mbrojtjen. Ndërkohë, Milani edhe për mbrojtjen, Bonera ishte X, Juventus i fitoi 0-1, Roma po ashtu. Roma ishte ekipi më i mirë nga gjithë ekipet italiane, ka bërë ndeshjen dhe absolutisht rezultati i pastër 2-0. Kështu që për gjithë tifozat e Interit. Bravo Fationët që jemi me Romën. Ndërkohë që këtu në Met kemi disa tifozë ndryshëm, kemi Fationën me Romën, kemi Glenin e Audios me Lazion, kemi këtë Bayernisin, unë pëlqej Barcelonën, Liverpoolin, pëlqej të gjithë ata që mund të fitojnë. Gjithë nga pak. Ndërkohë që Ardiani është me Parmën. Zori është me Teutën. Është me Parmën. Është me Teutën. Është me Teutën dhe Parmën. Me Teutën. Ja ç'të bën kur është tjetri Audios? Ja ç'të bën tjetri kur është i Audios? E po kur njeh pronarin atë të Audios ta mund ta hajsh. Bo me Romën, se pronari është me Romën. Ku i diet? Tani i kemi Maroon 5, She Will Be Loved. Po falo Glenn. Pse duhet ta mbyllim gjithmonë si homo me këtë muzikë? Ka mundsi? Ha? O Gleno. Gleni, Gleno, të lutem, a mund të vesh një këngë më burre? Më burra, më burr, më mashkull. Mund të... Faleminderit, vla. Atëherë, jemi në fund të emisionit tonë, kemi qëndruar këtu për 2 orë. Para se të shkojmë dhe duhet ju përmendim rrjetet tona sociale, të cilat... Do dalin dhe atje pra me strisha Facebook Med Albania, Instagram Med Vispoš Albania, Twitter Med Albania. Nuk ka nevoj t'i them këto Med Albania, po i them se në është bërë zakon. YouTube Med Albania, faqe on e uibit med.al. Dhe është momenti pra ku ne do t'japim fitueses, po e them tani fitues dhe është Anila Lezhuli pra, ndërsa unë nuk mbaj mend të kem qenë ndonjëherë adoleshente, komenti i saj, u mendua me Rudi, ram dakord, ti e fituese, a zgjodhi Rudi, dhe të jep pra... Në fakt, fituese të zgjodhi Mateo, sepse mban mend që dikur më ke bërë një koment pozitiv. Që ti dikur. Dikur, para nga 2 ditësh. Dhe ndjen shumë xhelos këto momente dhe do që të marri me të mira që të thuash dhe Mateos që të kam Xhanet pëlqeje shumë nice. Vet i shka tjetë nëse nga shef këto momente, nëse nuk nga shef tuk të dy. Pra, që rride vërtalep se shgjith kohës. Filon shkolla për cat ditë, ku do shkosh? Ha? Nuk është adoleshen, nuk ka shkollë.
nuk shkom në shkollë. Po, mund mos mbaj mend këtë që ndonjëherë adoleshente se është më e vogël se adoleshente. Që si bie asnjëherë gjatë. Ndërkohë, ne kemi ardhur në fund të dhurojmë këtë valizhën e cila është profesionale, mund të mbash edhe kokainë këtu brenda. Është profesionale. Për rrugë belgjike. Do të thynë mes që qakë nge vojtë. Êshtë profesioniste si që shofim në përfilma që këtu mban lekët, nuk e di jam mban lekë jo, në gjithësi nuk është me lekët, mos me ndo. Êshtë pjesë valizhe Bosch. Gleni, ne ju themi. Bën audio, audio të nxjerr. Audio, shkatron. Në shkatrove jetën. Hajtë se shikojnë a nesër se kuj më në fundë në avejnë një të take up your breaks. Tikim të asjarojmë i qik. Nga unë dhe Ruti, ju themi, datë dhe mirë.